to mirror, flip to mirror. Ai, de mes om beter de dood uit duw. Mes om dat. Spătua. Spătua, po. Tamam, fiale, spătua. Probleme. Edhe e dyta kështu do jetë. Duhet fond në të njëjtë në shanë? No. Plus kamë? Ani neve vjojmë me rivaksinime të të mësuarve? Me rivaksinime në stafit të mësuarve, të ushë, trauma, në të mësuarve. Dhe ndërkohë të mësuarve që kemi filluar para 3 javës. Mësuarve që kemi filluar para 3 javës. Territorial që të bëhet në përmjet shkollave për të qështje në vaksinimit të mësuesve. Që të thot neve kemi planifikuar 2500 doza vaksine, po themi vaksinim për herëspar, që dhe ashtu dhe rivaksinim në gjithë Shqipërisë. Dhe ndërkohë duhet strihemi kapilarisht në të gjithë rrjetin e shkollave, si pas atyre organizimeve me baza territoriale që ju keni bërë. Zë gjithë ka vajtë një grupë vaksinatorë në të tjua. Edhe masra dhene këmë për qështje në shpejtit se të janë të kamu letësira. Në mëna qenë. Në ka konë, ka vëzëm ka më shumë të atë. Po, ishte një pëdje dobë. Mirë, me shëndet. Po, nërë. Me shëndet. Thank you.